s'po them serios, se ne serios jemi lartë qenit, po po them normal, çdo shtet normal duhet ishte në alarm. Kryeministri duhet tinte Akademinë e Shkencave dhe ato fakti o kazan që nxjerr çdo ditë rrogat e mësuesve duhet merret me këtë gjë se për 4 vjet të kesh drejtuar shtetin me një strukturë po, kriminale të organizuar është fundi. Nuk mendoj që ka fund tjetër dhe nuk ma mbush mendje njëri që këto para që kanë nxjerr gjithë këta nuk kanë vajtur lart fevzi. Dhe ne nuk kemi kryeministin ton, nuk e kemi zgjedhur për prift. Ne kemi zgjedhur për kryeministin që të mbajë përgjegjësi. Sa i del atë të thotë si prift që shikon nëse këto vërtetohen, ja zë ki qoftë Sajmir Tahirit, është turpi racës njerëzore. Nëse ndodh kjo, orë nuk e kemi vënë për moral. E kemi vënë për të marrë përgjegjësi dhe ai duhet të thotë që si ka mundësi kur kemi 2 vjet të zi, po? Ne këtu që na ka akuzuar Kazan, hedhim bal, kemi 2 vjet që i përsërisim këto gjëra. Ka opozita 2 vjet po, që ka dalë me emra për këtë këtu. Ja e kam mund tani dia po vrem se me një lajm shumë interesant shkollapo. Dhe minimumi duhet